shikues Televizion Plus, përshëndetje. Do të njemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologji kushtarak. Shqipëria ditën e sotme është shikuar nga kushte atmosferike të qëndrueshme si pasojë ndikimit të rrymave të ngrohta jugore. Moti ka qenë me kozgjatje të orëve me diell dhe brancira mesatare në orët e mesditës, ndërsa era ka fryr me drejtim nga juglindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 5 metra për sekond dhe përgjatë vijës bregdetare era ka fituar shpejtësi deri në 10 metra për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 1 deri në 2 ballë. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 8 deri në 21 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 9 deri në 27 gradë dhe në bregdet nga 12 deri në 28 gradë Celsius. Përse i përket ditës së shtunë, moti parashikohet i kthjellët në të gjithë territorin, ndërsa mjegulla dhe mjegullina do të jenë prezente në orët e mëngjesit. Era do të fryme drejtim nga juglindja dhe jugperëndimi, me shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metra për sekond, dhe përgjatë vijës bregdetare era do të fryte shpejtësi deri në 10 metra për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë sërish i forcës 1 deri në 2 ballë. Ndërsa temperaturat parashikohen me rritje të lehtë në dy vlerat ekstremale. Përse i përket rajonit të Ballkanit, për ditën e shtunë ai pritet të jetë ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme. Moti parashikohet me kthjellime dhe alternime brendësira shkalimtare. Përsa i përket kontinentit evropian, për ditën e shtunë pjesa më e madhe e tij do të ndikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme. Moti parashikohet me brendësira, me rreshtje të erëpastërshme shiu me intensitet mesatar dhe hera herës deri të lartë, qoqëruar me shkarkesa elektrike me intensitet deri mesatar. Për jashtim këtu do të bëjë Europa lindore dhe ajo juglindore, gjithashtu dhe brigjet e Egjeut dhe gradishulli Apenin, të cilët do të ndikohen nga kushte atmosferike të qëndrueshme, ndërsa moti aty parashikohet i kthjellët me vranësira të pakta dhe kalimtare. Tu kemi përfunduar, më falenderoj për vëmendjen, bashkë më takofshim.